Një sesi e vogël ndihmësh me vaksinë anti-Covid kanë mbërritur, por numri të prekurve vazhdon të mbetet i lartë. Shtretërit me pacientë janë mbushur dhe ka pak vende të lira, ndërkohë që së fundi i infektuar është edhe Naser Ramadani, drejtori Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik të Kosovës. 4 persona vdeqën nga virusi corona përgjatë 24 orëve të fundit, derisa 774 të tjerë janë konfirmuar pozitiv. Me këto shifra, nga marsi 2020-s, numri të vdekurve ka arritur një 1824 persona. Numri i lartë i rasteve pozitive ka mbushur klinikat e ÇKUK-s. Aktualisht, në mjekësinë sportive janë vetëm edhe 4 shtretër të lirë për pacientët e infektuar me COVID-19. Në klinikën infektive 2, ose objekti mjekësi sportive, kapacitetet janë të mbushura që 2 javë të fundit, pra kapacitetet maksimale i kemi 95 pacienta dhe gjithashtu i kena 3 rastet të cilat janë për çështje të dializës. Në spital ka pacientët të gjitha moshave të prekur nga COVID-19. Gjitha moshat janë prezentu prej atyre të cilat janë moshes mesatare, më thonë, dhe deri të plesht të cilat janë edhe moshën shumë vjetër edhe 10 vjeqarë. Një prej të infektuarve me COVID-19 është edhe drejtori Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike Naser Ramadani. Duke pasur parasysh se virusi është prezent gjithkunde, numri i rasteve pozitive dhe vdekjeve nga COVID-19 vazhdon të jetë i lartë dhe brengoses, ju lutëm për zbatimin e të gjitha masave të përgjithshme dhe specifike për mbrojtje nga pandemia COVID-19. Deri më tani në Kosovë janë infektuar 88.755 persona, derisa Prishtina prin me numrin më të lartë të prekurve nga COVID-19.